Jo, po s'është një sekondë. Jo, janë arrestuar tre grupe në Shkodër. Për trukim. A, janë tre në Shkodër. Janë tre grupe kriminal në Shkodër. Po, gjashtë tjerë. Po, nuk e ka informacionin. Kemi grupe në Fier, kemi grupe kriminale në Vlorë, kemi grupe kriminale në Durrës. Vazhdojnë më, jemi në proces. Jo, kush janë që janë arrestuar? Dhe për çfarë akuzohen? Janë arrestuar nga të gjitha llojet e krimeve, duke filluar nga krimet më të rënda i nderuar, deri tek për të cilat po investohet prokuroria e krimeve të rënda dhe partnerët, të cilët policia e shtetit ka fituar patjetër dhe banda tre nga personat që u arrestuan në Shkodër sa Bardini janë nga Elbasani, i nderuar, nëse nuk e ke informacionin. Dhe kam informacion. Edhe mund ta dish që pjesar të cilës band kanë qenë. Mund ta dish pjesar të cilës band kanë qenë tre persona që u arrestuan në Shkodër. Zotë Loka, ja fash edhe ministri tjetër se më jep flasim për perceptimin. Kemi fituar besimin e partnerëve të cilët vazhdojnë të bashkëpunojnë me policinë e shtetit se je polici vjetër. A të bëj një pyetje, dakord me statistika jam dakord, janë si shtoni ju.